Të jeshtëkëngëtar në ditët e sotme është një punë kogja loshme dhe as pak e lehtë, e në anën tjetër në profesion kogja fitimprurës. Koncerte, mbrëmje muzikore, ahengje familjare janë vetëm disa prej vendeve ku ata arrin të marrin shumë të mëdha parash. Materialin të cilin do ndjekim në vazhdim ju sjell disa prej këngëtarëve të estradës sonë se çfarë kanë arritur ata të realizojnë në jetën e tyre fal profesionit që ushtrojnë. E ndjekim bashkë tani. Janë të famshëm, vishën firmato, përdorin teknologjinë e fundit, drejtojnë makinat të shtrajta, jetojnë në shtëpi luksoze, thjesht dalojnë nga pjesa tjetër e shoqërisë. Muzika është pasioni i tyre, e një herit edhe profesioni i cili u siguron të mirat materiale. Kështu, Remzi Osmani sigurisht se duhet të ketë goxha pasuri, pasi tash sa vite, ajo është pjesë e mbrëmjeve muzikore, dasmave e ahengjeve të ndryshme familjare. Por çfarë pasurie ka ndërtuar ajo pa ndihmën e bashkëshortit dhe familjarëve tjerë? Po tash nuk muj me thonë që une i kombo vetë gjitha, se une dhe bashkëshorti nuk e kemi bugjetin e ndamë. Ne gjitha i kemi të përbashkëta. Edhe kështu që konkretisht vetë kombo diçka, s'muj me thonë, sepse edhe bashkëshorti e ka një punë shumë të mirë, edhe unë i ndihmoj në anën tjetër të dy të bashkë. Çka kombo nuk e kemi ndakur. Kemi një shtëpi të mirë në fshatë, e mirë për nevojat e tona, si çdo njeri ta quaj, edhe kështu që kemi edhe disa pasuri të vogla, jo të mëdhaja, një banesë të vogël për fëmijët cilët po shkollohen në Prishtinë, këto. Veturën, bashkëshorti ka një veturë, një BMW, edhe unë kam një BMW nishe, një BMW të vogël, që është e imja, edhe po e ndaj bashkë me djalin, e qatë BMW e kam ble vetë. Ndërsa pjesën tjetër të të ardhurave, ajo e shpenzon në përditshmëri. Me buxhet temin, dal blej harxhin e shtëpis, nai garderob për veti, për fëmijët, besa dhe bashkëshortit, dhurata kam qef me blej, që to i blej prej buxhetit tem. Thash edhe maherët e cika, nai kem për bashkëta. Dhe kështu që ato që i kam unë në portofolin tim, i harxhoj ma tepër për ushqim, për shtëpi, dihet si non, anvise, ato që janë më të nevojshme. Edhe këngëtari Meda nuk gaboi që zgjodhi muzikën dhe të kënduarit si profesion. Madje ai edhe cilësohet si njëri ndër këngëtarët më të pasur shqiptar. Na do me thonë, jetojmë që 25 vit, 24 vit e kështu në Gjermani, edhe pasi që kemi shku atje, kemi fillu dhe me thonë me punë të rëndom të me punë normale, kemi pas, dhe me thonë, edhe me punën që kemi bo, atje dhe me thonë, përfitime mirë, po jo sukur me muzikën. Tash dhe me thonë, normal që kemi arrit një standart më të lartë se me një rogë normale, është shumë e vërtet. Për momentin dhe me thonë, kemi edhe një shpinë në Gjermani që kemi bo me muzikën, kisha dhe thonë, kështu normal që e kemi bo bashkë me gjithë familjen, për arsye se kemi jo vetëm Meda, po gjithë familja ka punuar për ato, pa marrë parasysh se kush sa e ka pas buxhetin. E kam për momentin edhe një restorant, një pizzeri në Gjermani edhe ato. Edhe kështu që këtu e në të mirat që mi ka sjellë, dhe thamë. Ka edhe shumë e shumë, po edhe pse Meda ka burime të ndryshme të pasuris, a i parat e fituara asnjëherë nuk i fut në gjep, pasi familja e ti ende mban tradita shqiptare. Nuk e di se sa është modeste, apo sa është, sa thonë që dikush mëllet edhe me thonë, po jetë e ka me të vjetër, me të kaliume. Mirë po me thonë drejtë në ato pare nuk i shokur. Unë i marë ato pare dhe ashtu që i marë i dërzaj në familje dhe me thonë. Sa të është babi gjallë dhe me thonë, aj e u dheqë familjen, nuk ka shtetë pa një kryetarë, nuk ka familje pa një kanë që e një primë familjes, këtu që fatmirësisht babi ka pri shumë mirë, familjes tonë edhe gëzojmë edhe më bas tina gjithë pasurinë, për është që asë njerë dhe risat nuk e ka hupë dhe me thonë pasurinë e djemve, apo nuk e ka qunë rrugë par rrugë, që normal që i bje një falenderim shumë i madhë prejmëve që jam për kujdes gjithmonë për atë punë dhe si të tash me thonë drejtën kur dhëm kisha. Vetëm dhe rritë sa dhvite e shpia i dërzoj edhe s'kom punë malë me pare. Një pjesë zemër është e negrirë,
Nuk janë të vetmit Remzi Osmani dhe Meda, të cilët kanë përfituar nga ky profesion, edhe të Uta Selimi e shfrytëzoi mirë talentin e saj. Do më thonë, prej këti profesioni kam ri me jetu mirë, është një profesion profitabel, me më thonë, liresht. Si pasuni, çka kisha me të cejë, kam një banes, kam bli edhe vetura, cilat edhe kam qef. Do më thonë, kam bli 2-3 herë, më i me thonë, vetura ndryshme. Mandej, edhe kujdesi për garderobën, kujdesna për këtë familjen të më, për garderobën, jo veç për vete, po dhe për fëmijët e mi, për bashkëshorten, për prind, vllaun, kam qef gjithve, do më thonë, më ju bletë durata. Edhe, kështu që është një sasi e madhe e parave që të shkonë, do më thonë, këtë drejtem për garderobë, kujdesna për gjithë, mandej edhe ushqimin e kam qef shumë, kështu që hargjoj mjaft parave për ushqim cilësor. Këta ishin vetëm disa prej këngëtarëve të shumë të cilët ja pan hajrin muzikës dhe krijuan kushte jetese më të mira nga ky profesion, e mbase në një të ardhme të afërt edhe profesione tjera të jenë fitimprurse.